Gjatë kësaj jave, Kosova dhe Serbia u vizituan nga ndihmë sekretari i përgjithshëm i NATO-s për politikë të jashtme dhe siguri, Boris Rudd, ndërka që drejtori i Agjencisë Qendrore të Inteligjencës Amerikane, William Burns, zhvilloi takime të papralajmëruara në Bosnjë-Hercegovinë dhe në Serbim. Për gëzim visokën profesorin e Universitetit të qytetit të Dublinit në Irland, takimi i zyrtarëve më të lartë të institucioneve më kredibile të sigurisë botërore në rajon, sidomos atij të Burns, duhet lexuar si paralajmërim për forcat destabilizuese në Ballkanin Perëndimor. Parlamentim ky i cili ndërlidhet si vlerëson Visuka me faktin se SBA-t mund të ndryshojnë qasjen dhe të përdorin mekanizma të tjerë për të zbatuar politikën e tyre të jashtme. Ndose vështirë të dimë arsyeën e vërtetë të takimit të drejtorit të CIA-s në Bosnjë-Hercegovinë dhe Serbi, mund të spekulojmë se ky takim paraqit një fazë të re të përpjekjeve amerikane për të ruajtur stabilitetin në rajon, duke qenë duke lëvizur nga diplomacia nivelit të ulët të udhëhequr nga ambasadorët amerikan në rajon, deri një diplomacie të inteligjencës dhe parlamentimi dhe ndëshkimit kredibil nga Washingtoni, thotë ai. Këto vizita në pikëvështrimin e Vjoskës duan lexuar edhe në kontekstin e luftës në mes të Ukrainës dhe Rusisë. Kam përshtypjen se ndërhyrja e Ukrainës në territorin rus ka ndryshuar dinamikën e luftës atje dhe reagimi rus mund të vinë në shumë forma, përfshirë dhe aktivizimin e planeve të tyre për të destabilizuar rajonet e tjera ku SBA dhe BE-ja mund të dëmtohen dhe çorientohen, argumenton ai. Nëse ky lexim është i saktë, atëherë beson Visoka vizita drejtorit të CIA-s në rajon është shenjë që mund të ketë lëvizje destabilizuese me qëllim të dëmtimit të perëndimit.